Mirë se vini në këtë video, ku do të flasim për 10 restorantet më të mira në Europë. Në Paris, France, është restoranti Le Merice Alain Ducasse, ku gastronomia është më shumë se vetëm një mënyrë të ngrënurit. Me një ambient elegant dhe një menu që ndryshon me sezonet, është një destinacion i detyrueshëm për çdo gurman. Mbas Parisit, udhëtojmë drejt Spanjës, ku ndodhet restorani El Celler de San Roca. Ky restorant, i drejtuar nga vëllezërit Roca, është i njohur për interpretimin e tyre modern të gastronomisë katalonase. Në Rom, Itali, La Pergola ka qenë pika e referencës për gatimin e nivelit të lartë për mbi 20 vjet. Me një pamje mahnitse mbi qytetin e vjetër, është një vend ku mund të shijoni më të mirën e kuzhinës italiane. Për të vazhduar, kaloni në Zvicër, ku restorant de l'Hôtel de Ville ka fituar 3 yje Michelin. Kuzhina e këtij restoranti ka fituar famë për pastërtinë e saj dhe përqendrimin në detajet më të imta. Në Londër, Angli, The Fat Duck është një tempull i kuzhinës eksperimentale. Kuzhina e Heston Blumenthalet është e famshme për risit e saj dhe përdorimin e teknologjisë për të krijuar përvoja unike të shijes. Udhëtimi vazhdon në Vienë, Austri, ku Stereck ofron një interpretim modern të kuzhinës austriake. Ambienti i tij i ndritshëm dhe i hapur, së bashku me një menu që përqendrohet në përbërësit e freskët dhe vendas, e bën atë një destinacion të pazakontë. Në Kopenhagen, Danimark, Noma është një restorant i cili ka rritur reputacionin e gastronomisë skandinave. Me një qasje unike ndaj ushqimit dhe përdorimit të përbërësve të rrallë, Noma ka fituar çmimin si restoranti më i mirë në botë 4 herë. Në Berlin, Gjermani, gjendet Timraue, një restorant që përqendrohet në kuzhinën aziatike. Timraue është i njohur për qasjen e tij ndaj gatimit, duke përdorur përbërësit më të mirë të Gjermanisë për të krijuar platosa të pazakonta. Në Amsterdam, Holland, De Librie propozon një qasje të ndryshme të kuzhinës holandeze. Me një menu që ndryshon vazhdimisht dhe përqendrimin në përbërësit vendas, kjo është një përvojë vërtet gastronomike. Për të mbyllur, në Lisboa, Portugali, Belsanto është një restorant ku kuzhina tradicionale portugeze krijohet me një stil të ri. Kjo kombinim i traditës dhe modernitetit ka bërë që restoranti të fitojë 2 yje Michelin dhe të jetë një kryqëzim i detyrueshëm për çdo vizitor. Faleminderit që ndiqët këtë video. Shpresojmë që u ndihmuat në zgjedhjen tuaj të ardhshme të restorantit në Europë.